Kemi njerëz që e kanë nisur nga politika dhe janë bërë biznesmen, kemi njerëz që e kanë nisur nga biznesi, janë bërë politikan, janë bërë akoma dhe më të pasur, pastaj janë kthyer në biznes me pozita akoma edhe më të fuqishme. Kjo lloj dere rrotulluese që korrupton sistemin ekonomik, korrupton edhe sistemin politik do duhet mbyllur një herë e përgjithmonë. Kush merret me biznes, të merret me biznes, kush merret me politik, të merret me politik. Versioni që sot jam deputet, pastaj jam investitor strategjik, pastaj jam qytetar bashkiak, pastaj kthehem prapë investitor strategjik, pastaj jam ministër, ish ministër, pastaj fëmijët e mi janë biznesmen suksesshëm. Kjo gjë duhet marr fund. Ore si nuk gjetëm në Shqipëri nga këta që e kanë pas pushtetin. Një politikan, familjarët e cilëve të jenë njerëz thjeshtë të burr. Të jenë ku diun mësuesa, një profesionist i thjeshtë, gjithë janë biznesmen. Biznesmen gjatë kohës kur i kanë familjarët e tyre në pushtet ose më një herë pasi familjarët e tyre lënë pushtetin. Si ka mundësi që nuk gjetëm njëri normal, që merren në politik dhe familjarët e vet bëjnë një punë normale apo? Bëjnë një punë normale. Ky është një nga treguesi se si politika në Shqipëri është funde krye zhytur në korrupsion. Se po diskutojmë pak më herët rastin e Sali Berishës. Se kemi humbur çika vëmendja, duke u marrë vetëm me korrupsionin e Edi Ramës, të mos harrojmë që hajdutët kanë ekzistuar edhe para Edi Ramës. Edi Rama për 11 vjetës ka hegemoni në fushën e hajduturisë, mirë po hajdutët. E pe Berishës 500,000 dollar. Për një çështje, të cilën ai sigurisht nuk mund ta fitonte dhe mund të ketë qenë i vetëdijshëm për këtë pikë, që të hedhësh shtetin amerikan në gjyq në Paris për shpifje, ka pagu 500,000 euro tipi. 500,000 euro Arlin. Dhe që si dalë, sigurisht ka rroga. Po. Jo, tha, i kam dhurat nga vajza ime, ndërkohë i shef bashkëmoshatarët e tij, domethënë bashkëmoshatarët e Berishës, duke jetuar me 90,000 lekë, 100,000 lekë, 150,000 lekë në muaj domethënë. Sali Berisha ka qenë gjatë pushtetit, po aq hajduca që është Edi Rama sot. Ose ndryshimet me syre janë aq të vogla si ja vlen ti përmendesh. Dhe një nga dramat e politikës shqiptare sot është që kur ti kundërvihesh një hajduti si Edi Rama, del dikush edhe thot po edhe Sali Berisha ka qenë hajdut. Edhe çfarë do të thonë kjo? E para njëherë që ne i akuzojmë për hajdut të dyja palët dhe i konsiderojmë bashkëpërgjegjës për vjedhjen dhe katandisjen e Shqipërisë në këtë gjendje në cilë tashtë. E dyta, ne duhet kuptojmë dhe duhet ta stërvisim çik mendimin dhe imagjinatën që të shkojmë përtej logjikës se cila e keqe është 0.01% më pak e keqe sa e keqja tjetër. Nuk është matematikë kjo punë. Po na duhet e mira, nuk na duhet ai i cili na fut dorën në xhepin e majt dhe na vjedh gjithë shkemi minus 300 darka dhe një tjetër që na fut dorën në xhepin e djathtë dhe na vjedh gjithë shkemi minus 2 ose 400 darka. Nuk funksionon kështu. Na duhet që të kërkojmë llogari nga politikanët, të kërkojmë llogari nga qeveritarët dhe të mos i besojmë askujt asgjë. Ti e mban mend se unë e përdor shpesh analogjinë midis hajdutit politik dhe hajdutit zakonshëm. Kur na vjen hajduti i zakonshëm në shtëpi dhe na vjedh televizori, ne po e zum e piu e zeza. Hajduti po pati fatet dhe shpëtoi, nuk na vjen për zdytin në shtëpi, na vjedh lavatriçen, sepse i di që herën e dytë ne jemi vigjilent, do ta zëm edhe i ziuaj. Këta hajdutët politik, jo televizor lavatriçe, po këta na vjedhin gjysmat e të ardhurave. Këta na vjedhin miliarda çdo vit. Këta na vjedhin ilaçe në spitale, këta na vjedhin aparaturat mjekësore, këta na vjedhin shkolla, këta na vjedhin pagë, këta na vjedhin pensionet dhe çdo 2 ose 4 vjet vina kërkojnë votën. Dhe na kërkon jo vetëm që ti votojmë, po edhe ti duar trokasin. Edhe fatkeqësisht gjejmë njerëz cilët ende nuk e kanë kuptuar këtë të vërtet që është sa tragjike dhe komike, që ne bëhemi bashkëpunëtor, si qytetar nganjëherë, me hajdutët tanë, me ata që na abuzojnë. Dhe kjo, si thua, kjo vedije e nënshtrimit, e pasivitetit, e kërkesjes për të keqen më të vogël, e lidhjes me nostalgji që u ka kaluar koha prej dekadave, që janë të një shekulli përpara, kjo lloj vedije shoqërore duhet marr fund, po merr fund. Fatmirësisht ne e shohim dita ditës me qytetarë që na thonë deri dje kam qenë mbështetës i PS-s apo i PD-s, tani jam me ju dhe besoj në muajin vijim do të thellohet si vedije dhe kjo mua mbjet vërtet shumë shpresë për lëvizjen bashkë.